Po, kjo është, si mund ta shpjegosh, është një lloj që ty mund të të pëlqejë kjo, se ke pas të teori dhe ko përpara. Këto janë mekanizma që krijohen vetveti në shoqëri të rishpërndarjes. Pra, nëse bota e qytetëruar ka mekanizma që takson më shumë të pasurit, që ka mekanizma kontrolli mbi zyrtarët e lartë, që investon fonde publike për të varfrit, për barazin sociale, për mirëqenie sociale etj. Etj. Në vende primitive, kjo lloj shpërndarje bëhet në mënyra të tilla. I merr lekët atij që ka më shumë, njëri t'ia jep për makinë, njëri t'ia çon në restorant, pra një lloj rishpërndarje është kjo. Kjo shpjegon dhe faktin që çuditërisht, pra ndryshe nga herët e tjera, kur zakonisht grabici dhe sidomos raste të tilla kur dikë e fut në shtëpi, dhe ai përfiton dhe të grabit, pra ndaj vjedhësit, ka një përbuzje totale, në këtë rast po të shikojmë në 99% të reagimeve, kishte një lloj admirimi dhe një lloj solidariteti, gati si Robin Hood pastrusen. Pra gjithë anatemimi shkoi tek viktima dhe jo tek ajo që kishte kryer aktin. Pse ndodhi gjë e tillë? Ndodh pikërisht për këtë që sapo tham, që gjithë njerëzit janë konscient që këtu grabitet. Gjithë njerëzit janë konscient që paratë e tyre nuk ju kthehen në formë investimesh publike, por shkojnë nëpër xhepa zyrtarësh ose në parajsa fiskale, dhe çdo akt i tillë, prej Robin Hoodi po e quaj, është i mirëpritur. Dhe kjo mendoj unë që e detyroi sot edhe Edi Ramën, që të bënte një gafë skandaloze, nuk e di a lexuat atë, ku ai thoshte që i detyruar pra nga sondazhet, se ti e di shumë mirë që ai e sondon her pas here opinionin publik dhe ka rezultuar që pjesa dërmuese e popullsisë ishte me pastrusen dhe jo me. Ja le ta ndjekim sinkronin dhe vion shkollaku. Sinkronia. Nuk e di kur do ta kuptojnë disa që reforma në drejtësi dhe forcimi institucioneve ligjzbatuese bën pikërisht për të pastruar llumin. Prandaj kur del llumi falpunës së këtyre institucioneve, s'duhet harruar se këto janë provat e vullnetit ton kundër korrupsionit. E thënë ndryshe, në një kohë tjetër, policia apo drejtësia nuk janë nxjerrin kur lakrat në shesh njerëzve të veshur me kostum zyrtar. Ndërsa sot, kohët ndryshojnë për ditë për mirë edhe në këtë drejtim. Sepse sot, vullneti politik është i plot dhe mburoja e vjetër politike ka rënë. Unë uroj vetëm që të shkohet sa më shumë deri në fund historive të ulta me para të pista dhe forca e ligjit të mos ndaloj për para askujt, kur faktet provojnë se është shkelur ligji për përfitimet të paligjshme, nga kushdo qoftë. Pra ndaj po thosha që kjo që ndodhi, kjo reagim popullore ka detyruar atë të bëjë një gafë skandaloze. Ai quan sukses të reformës në drejtësi dhe të policisë faktin që pasrusja ka marrë lekët e një zyrtare të shtetit. Sa ajo zyrtarja shtetit, korrupsioni saj nuk u kap, as nga prokuroria, korrupsioni prezumuar, po themi, ja? Aska, sa i atë thot, që zyrtarët korruptuar... Duke të zbulon institucionet. Në fakt, nuk e zbulon institucionet. Institucioni vetëm, që këtu të mund t'jep të dhe medalje kjo dhe shpërgjim. Jo, a i bëndhirje që institucionet, si pas me, e? Po pra, institucionet... Të bëjnë, të ndjekin... Bëndhirje, jo, a i thot... Që ai konstaton një akt denoncimi të ai merr meritën e zbulimit dhe rezultatin e drejtësisë. Kjo është rezultati i politikës dhe vullnetit tim politik. Kjo rezultata ishte. Nëse do ishte kështu, ai do të kishte dhënë një medalje. Asaj zonjës Rozeta si e ka, jo? Rozeta do të ishte dekoruar do aty nga presidenti që kemi. Policia, prokuroria, SPAK-u nuk s'po zbulojnë dot korrupsion. Shkoni pastruse dhe zbuloka. Pra ky është skandal, kupton? Se ai ka qenë një kontradiktë që ka bërë atë, ka qenë midis dilemës për të marrë simpatinë popullore ndaj aktit, por edhe për treguar që distancohet nga çdo lloj zyrtari që siç thot ai për të gjithë, kështu thot kush mbledh dardha dhe mall mbrapa meje, s'kan përgjegjësi unë. Fakt përgjegjësia është aty, po nuk kemi ardhur për të analizuar Tiranën. Kështu që në këtë rast dua të them që kur vet kryeministri detyrohet të distancohet nga zyrtarja dhe të lartësoj aktin e pastruses, sepse ajo e ka zbuluar. Nëse do të kemi gjithmonë një rast korruptive, po e marr këtë pa e ngarkuar zonjën fjalë se mund të jenë edhe para dhe shuma që është gjetur tek një pasurë janë gati gjysmë milioni euro. Janë shumë lekë. Gjysmë milioni euro janë shumë. Ajo dhe pasurës në Dubai të ishte? Jo, s'ka në asnjë vend. Nuk do të kishte ai. Edhe në Mars, po të ishte gjysmë milioni, edhe në satelit, po ta hyjte ai gjysmë milioni nuk i bënte dot. Pra këto janë para që janë grabitur edhe pranon. Tani prapë jemi në një kontradiktë të dytë që dhe kjo bën gjesharake zyrtarja e rilindjes thotë që
unë 120.000 kam të mjet. 310 gjeni ku doni. Del avokati i dytë pandehurve nën e birë dhe thot unë dua të njihem, thot nga prokuroria, për çfarë akuzohen klientët e mi? Akuzohen se kanë vjedh 120.000 euro apo kanë vjedh 500.000 euro? E 30.000 euro. Se janë dy gjëra të ndryshme, nëse kanë vjedh 120.000 kësaj zonjës, përgjigje për 120.000. Kjo 400.000, ja, o e ngjelet pastruses, o e konfiskon shteti nëse pastrusja nuk e vërteton dot që i ka fituar në punë ndershme. Po. Pra këto 400.000 euro, të cilat ngjelen një tim, mua automatikisht më shtyn mendon që këto janë para korrupsioni. Se po të ti vjedh njëri lekët tuan në shtëpi dhe i ke fituar me punë, nuk tërheq kallëzim dhe nuk e mbyll gojën. Kështu që duke lënë këtë që imagjinoni sa mund të kenë këto të tjerë, se sot të gjitha janë bërë me njerëz që kërkojnë punë ke shtëpia e Ramës si pastrus. Ju di Dylgjeri që thoshe merr për të pastruar xhakun, e ka ndal plot me metilla, që gjeni një vend pastruse. Tani kishte dalë një meme edhe për Sali Berishën, nuk e dija e ka. Në rast çfarë po ndodh? Nuk e dija e ka regjia, po që Saliu, edhe Saliu thot memja është trembur Saliu dhe është kthyer vetë në pastrus. Në rast, po ta shikojmë çik më thellë çështjen. Doktori është trembur shkullak dhe po gjithmonë ka marrë shkesën dhe ky. Bile ky ministri i shëndetësisë, pas ka marrë 2-3 fshesa, ishë ministri i shëndetësisë. Si e ka... Ilir Beqa. Ilir Beqa. Kishte marrë më shumë fshesa dhe ishte trembur më shumë akoma. Pra, kjo gjë ku na çon? Na çon dhe një reflektim pak më të thellë që pse këm ngul kur e ministri shqiptar edhe kundër BE-s, edhe kundër SBA-s, edhe kundër FMN-s, që të bëj me çdo çmim amnistin fiskale. Për çfarë duhet amnistia fiskale? Ka emigrant shqiptar, sa i thot për bëjmë për emigrantët që kanë shtëpi 500 milion euro? Unë nuk di. Nuk njof. Kam 30 vjetë më që kam vajtë në Greqi, Itali, ku janë emigrantët shqiptar. Një emigrant që ka 500 milion. 500.000 euro. 500.000 euro në dyshek, po pret ligjin e Ramës i kthejnë Shqipëri. Ky bëhet pikërisht për euro që janë dyshekë tanë këtu. Nuk janë asë në Greqi, asë në Itali. Kështu që mendoj që mjafton nga i herë një rast banal, mjafton të të shkundit tubin aspiratorit, për të kuptuar se sa ka thithur aspiratori Edi Ramës dhe administracia Edi Ramës nga paratë e shqiptarëve. Ti ke pas shumë filma nuk mund të ndodhë me këto botës krimit e të botës mafjes. Janë situata ngjashme siç ndodhin, tani mund ta di më mirë në organizata strukturuara, që kanë rregull shumë të fortë, kodin e heshtjes, nuk tregojnë njëri tjetrin, shkojnë dhe burgve sakrifikohen etj etj, organizata të tilla siç është deri lindja këtu këne, i dekonspirojnë ose i dëmtojnë ngjarje të parëndësishme. Një pastruse ndodh shpesh nëpër filma që zbulon ose dëgjon rastësisht një bisedë. Dikush tjetër që zbulon ku ka fshehur diamantet bosi i madh. Pra zakonisht organizata të tilla që janë të forta në organizim duke shpesh thërmohen nga ngjarje të këtij lloji. Një pas plot, plot rasti. Edhe spionët më të rëndësishëm të botës 500.000 fakin euro gjenden, po supozojmë këtë ngjarje, vetëm në shpinë e një zyrtare të dorës 2 apo dorës 3. Me 700.000 po pra, euro ndërmend u doj vendi. Këtë po them pra. U vran janë dëshmorët në bulevardat, kemi ato pllaka. Kështu që raste të tilla edhe kjo është. Nisë janë. Me 700.000 euro miketi kam, thonë. Po pra, 700.000 euro. Si si pregu me dorë. Me një video 700.000 euro u doj Shqipëria. To janë kapur kesh të tubi. Kjo gjë, pikërisht kjo që thash unë që ngjarje. Do të kanë evoluar gjërat shumë thua. Zoti Ylli, po ka evoluar pazari. Që ngjarjet e vogla mund të trondisin dhe organizata të mirë strukturuara, siç është lindja këtu këne. Kjo e ka bërë Ramën të reagoj sot, se ç'pun ka kryeministri thotë që institucioni reforma drejtësi po nxjerrin lumin sheshit, ata përpara nuk e nxjerrin apo e nxjerrin. Pra tregon që përveç se shikon që njerëzit janë kundër këtij abuzimi 10 vjeçar që bëhet në paranë publike, se kemi raste pa fund, disa e përmendi tani, kemi pa fund, mos të hym tani rastet korrupsioni që i di gjithë Shqipëria, çfarë ka ndodhur, duke filluar që nga tendrat publike ke droga me radhë, dhe në momentin e parë që ndodhin ngjarje të tillë, në 90%, mos them dhe më shumë, njerëzve janë në suport të keqbërësit dhe jo të viktimës. Para kësaj mendi, vëmendjen e mori ajo zyrtarja e Akshit. Dhe kjo, më falë, dhe kjo Ramës është thirrje. Hap një sytë, këpunsoni në shpisë e në morën qafë. Sigurisht. Pra u kapa ajo drejtoresha e Akshit i transportonte të kanabis nga policia. Po më kanabis. Pra ndodhi kjo që u harrua ajo tjetër. Pra gjithmonë ajo që ndodh, skandali që ndodh, është më i madh se ai i pari, pra dhe i bulon të parin.
Dhe me këtë ritëm, unë nuk e di çfarë duhet ndodhi këtu. Dish njëri në paraburgim, sot po merren gjithë pasuesin, që është edhe ajo një rast. Patjetër, i senatorëve, personi që është që ka firmuar si një anëtar të komisionit. Kështu që po ta marrësh të gjithë të ngjarje, pra zhurmën ja ka dhënë denoncimi që ka bërë zyrtarja e kryeministrisë. Nëse ajo nuk do denonconte, kjo histori nuk do ta merrni vesh. Jo, e para dhe e dyta. Dhe ajo duke denoncuar, ajo shkete ka vajt për të rikurperuar lekët që kanë marrë. Po ai se disa dëmi ka bërë. E dyta faktin e zhurmës e krijon sepse ngjarja ndodh në gotë mbushur plot dhe derdhet. Pra të gjithë janë bindur që këta kanë lekë të fshehura, të gjithë janë bindur që këta kanë lekë që kanë vjedhur, që i çojnë në parajsa fiskale etj etj. Kështu që është një situatë e mbarshur se po ndodhte në një vend normal, në qeverisë normale do konsiderohet si akt vjedhje, thyrje shis. Një zyrtar që ndoshta s'ka deklaruar, por këtu janë gjithë. Din që ligji për amnistin fiskal